I qendrës kulturore të Pogradecit e tha në fillim të bisedës në mbrëmjen e sotme që është violinist, po tani i vuri bulën. Faleminderit Eritan, ishte një interpretim i shkëlqyer. Në fakt, ne në vazhdim mbrëmjen do ta kemi me miq të tjerë, të cilët janë të rinjt, po themi të Pogradecit. Ato janë figura të njohura, absolutisht miq edhe koleg tanët. I keni parë shpeshherë në formate të ndryshme televizive, por un po i prezantoj më një herë. Joni Dali Shkolli, kolegja ime, do t'na e tregoj Joni Dali lidhjen me Pogradecin. Aldo Bardi është këngëtar, mirë se erdhe Aldo. Mirë se gjeta. Xhensila Pera është një tjetër vajzë shumë e njohur e ekranit shqiptar, mirë se erdhe Xhensila. Kalojmë këtej nga krau tjetër, Joni Esku. Është një këngëtar shumë i talentuar nga Pogradeci, që tani po ngjit shkallët e karrierës së tij artistike, mirë se erdhe Jon. Edhe Jacqueline Gjolla, një tjetër kolege, moderatore, gazetare, mirë se erdhe Jacqueline. Me Julianin do të vazhdoj të qëndrojmë edhe këtë pjesë. Dua të kthehem tek talentet e reja. Pak përpara ne përmendëm faktin ose ju e përmendët faktin që i mbështesni gjithmonë talentet e reja. Ka talente të reja në Pogradec dhe
si mund t'u japim dorën atyre, që të kenë mundësi ta kenë pak më të thjeshtë rrugën për t'u ngjitur në sken. Këtu e kam fjalën për Aldon, për Johnin, për të tjerë, të cilët kanë pasione, talente, artin, muzikën, televizionin. Në fakt është e vërtetë që Pogradeci historikisht ka patur talente. Unë jo më kote thash edhe te pjesa e parë që gjithmonë ne jemi përpjekur që të mbajmë gjallëjen artistike, domethënë duke punuar fort me talentet e reja dhe jo më kote ne kemi fokusuar punën tonë tek të rinjtë sepse janë shtylla kryesore e artsmërisë, e trashëgimisë të punës që ne kemi bërë. Unë i njoh të gjithë në miqë janë këtu dhe mikeshat, patjetër janë një pjesë e mirë e tyre kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë praktikant tek qendra kulturore me në fusha të ndryshme, me aktivitete, me valle, me këngë, me gjithçka. Pra gjithmonë fokusi kryesor i punës tonë ka qenë tek të rinjtë. Dhe ende vazhdon të jetë i tillë. Unë shpresoj që ne të lirohemi nga kjo situatë që na ka kushtëzuar nga aktivitetet dhe sa më parë të fillojmë të ngjitemi në skenë, sepse për hitës së vërtetës kemi shumë gjëra për të thënë dhe për të bërë, sidomos edhe me këta të rinj. Dhe na ka munguar skena sepse për gjërat që dihen. Absolutisht. Tani, shpejt e shpejt ti pyes të rinjt, domethënë ata janë pothuajse të njohur, po gjithsesi brezi i ri i Pogradecit. Xhensila, je lindur dhe rritur në Pogradec. Po. Kur je shkëputur nga Pogradeci? Në moshën 18 vjeçare, pasi mbarova arsimin e mesëm. Dhe doja të shtoja që unë kam qenë pjesë e ansamblit e qendrës kulturore të Pogradecit. Ke kaluar edhe ti nga qendra kulturore. Që në moshën 8 vjeçare, deri sa jam shkëputur nga Pogradeci. Ka bërë Xhensila në ansambl? Kam kërcyer. Kam kërcyer. Aldo. Edhe... Unë kam lindur një fshat Pogradeci që quhet Mëmlisht dhe jam larguar prej aty kur kam qenë 6 vjeç për të nisur studimet në Tiranë sepse prindrit vendosen që do ishte opcion më i mirë sikur të shpërngulleshim këtej. Pastaj aktivizimin e parë me muzikë kam pas 9 vjeç dhe këtu në Tiranë. Edhe filloi më pas. Hap pas hapi karriera jote artistike. Po. Je i lidhur sot me Pogradecin? Vazhdon të qëndrosh i lidhur me Pogradecin? Jam shumë, do të thënë kudo që shkoj nuk i quaj pushimet e verës të mbyllura pa kaluar të paktën 4 ditë andej dhe kjo është jo vetëm për mua besoj por për çdo vend as atje. Unë jam një djalë që më pëlqen liçeni, në detin më të bukur të shkoj unë prap kam nevojë që të shkoj në liçen, patjetër, çdo vit. Juni dali shkolli, edhe ti nga Pogradeci. Shumica mendojnë që unë jam nga Korça, po unë kam mamin nga Korça, origjinën e kam nga Pogradeci dhe pikërisht nga Petrusha. Nga Petrusha. I mat ka lindur atje, është larguar prej aty pasi gjyshja ime mbeti e ve, fatkeqësisht në një moshë shumë të re, 36 vjeçare. Dhe në momentin që i mat është larguar, ka qenë pa bërë ende 10 vjeç. Por un kam një lidhje shumë të speciale me Pogradecin, sepse veç mbi emrit që ma njohin kudo që është nga Pogradeci, Ali Çkolli. Është një emër tipik pogradecar. Është tipik pogradecar, edhe pse kam përshtypjen që ka dhe në Korçë, po janë sërish me origjinë nga Pogradeci. Edhe më pëlqen të pushoj në Pogradec. Pra para 3 javësh që isha shkon shpesh, domethënë shkoj edhe në Korçë, le të themi të drejtën. Më pëlqen të shkoj. Shumë korçare apo pogradecare? Dhe si ndan pogradecare nga korçaria? Tani unë nuk bëj dot ndasi sepse mua më duket sikur janë njësoj. Është ajo pyetja që do më shumë mamin apo babin. Por në Korçë kam njerëz, domethënë njerëzit e mamit vazhdojnë të jenë atje, ndërsa në Pogradec nuk kam askënd të afër. Nuk kam njerëz të familjes. Si të thuash kushërin të dytë apo të tretë nga ana e timetit, të cilët vazhdojnë të jenë ose brenda në Pogradec ose në Petrush, të cilës i mësoj që thotë Petrush, sepse nuk e mësoj kur. Por që para disa ditësh në fakt unë postova një foto në Instagram të shkruaj në vendin e origjinës time dhe të gjithë se ti nuk je nga Korça, jo. Jam nga Pogradeci në fakt, edhe më pëlqen shumë si qytet. Pogradecarët, ne kemi diskutuar gjatë gjimbërmjes, nuk bërtasin me zë të lartë dhe nuk e thonë me zë të lartë jam nga Pogradeci, se Pogradeci është kështu, është ashtu, është e vërtet? John, ti e bërtet me zë të lartë që je nga Pogradeci? Jo, nuk e bërtas, po ajo të cilën unë ne ndjemi të përkëdhelur nga qytetet e tjera dhe nga pjesa tjetër të paktën të tregoj nga njerëzit që unë takoj edhe nga rastet që më pyesin pedagog të ndryshëm apo artist apo të çfarëdo lloj fushe, më thon nga je nga Pogradeci. Menjëherë i hapin kështu sytë e thon, "Oh, sa të mirë që jeni ju. Po sa të kulturuar jeni ju, po sa të edukuar jeni ju, po sa të urtë jeni ju." Në rastin tim jo, po që nuk je i urtë si Pogradecar, ë? Domethënë nuk je Pogradecar tipik. Karakteristika të tjera më të mira se ato. Nëse për shaka kjo, por ditë them që
të qenit nga Pogradeci ne na kanë ndihmuar shumë, na ka hapur shumë dyer, sepse kanë ditur brezat e mëparshëm të përfaqësojnë dinjitet dhe kulturë dhe të lënë mbresa të veçanta tek të tjerët apo tek qytetet e tjera, të cilat ne i gëzojmë tani, ndaj duhet ju themi atyre faleminderit. Patjetër, ti je lindur edhe rritur në Pogradec. Atëre, origjina ime është nga një fshat në kufi me Korçën, Blaca. Dhe më vonë pastaj unë shkëputem nga Pogradeci sepse filloj studimet e mia në moshën 15 vjeçare në liceun e Korçës dhe bëj një transferim pastaj në Tiranë. Megjithatë, është nga pjesa e Gorës. E kuptoj. Terreni muzikor në të cilin ti je rritur, mban mend për shembull kur ke qenë fëmijë, me çfarë muzike je rritur, me çfarë kulture muzikore je rritur? Këndonin në shtëpinë tënde, është një talent që e ke trashëguar nga prindrit e tu, nga rrethi familjar? Jo më larg se para pak kohësh, unë postoj një video në Instagramin tim që këndoj me nënën time. Edhe le të themi që talentin ose dashurin për muzikën unë e kam marrë nga ata. Domethënë, të dy këngët e para ti ka mësuar ajo. Të dy këndojnë shumë bukur, i me gjyshe gjithashtu më mësonte këngë kur isha shumë i vogël. Më vonë pastaj, nuk e di, mbase edhe kultura ose mënyra si ata deshnin që të me edukonin, më vinin gjithmonë këngë shumë të mira për nga formimi artistik, dhe unë të rriqesha që i vogël, për shembull në Pallatin e Kulturës, profesor Tani, maestro Tani, mbase mund ta konfirmoj, të rriqesha shumë nga jaret shkodrane, nga këngët të cilët kishin pak esenca klasike, edhe fillova pastaj që të orientohesha drejt muzikës klasike. Është një talent që është ndërtuar në një farë mënyrë në Pogradec. Jacqueline. Edhe Jacku është nga Pogradeci. Ti the që parë që nuk e bërtasim në Pogradecarët, që jemi Pogradecarë jo vetëm kaq, po ne as nuk bërtasim. Në përgjithësi. Nuk bërtasim fare. Edhe mua për shembull, se nuk bie rasti, po në momentin që më pyesin njerëz me të cilët kaloj kohën në punë, në ditët e mia që, po ti nga je? Nga Pogradec. A, thonë, tani është kështë prandaj. Kjo natyre shtruar. Edhe unë të themi që jemi nga Pogradeci, bërtasin ata, ua, nga Pogradeci. Bukur. Edhe kjo është ideja, që ti kupton që ka një loj gjykimi të mirë për Pogradecarët në breza. Ne nuk është se nuk bërtasim, po ne po bërtitëm, nuk ditëm e të, nuk ne ditët për para. Bërtitje, plus edhe do na dalojnë direkt se gjatë bisedimit, një C apo një D do na shpëtoj. Në me thënë, diku do dali dialekti prej Pogradecari. Një dishe në orë, them unë, kur duhet të përshkrua një njëri të qetë, të butë, me valë, me njyra. Po edhe liqeni ka dalgët e veta, kur trazohet, si që përshkruan të mësë Miri Lasgushi. E njëk një njëri tjetrin në krye qytet, apo kur takojni në përrethet saktuara? Se më që e kam fjallën, isha gati, ti thosha jo një të zari shkode. Aha, po me baholët dhe me minerolët, si ke historinë, se aty fillon në vetit e gjithisi. Unë faktikisht jam e lindur dhe rritur në Tiranë, po që nuk e moj hoj as njerë originën, për që më përqenë shumë si qytete dhe i matë e ka shumë për zëmër. Bëheni me Pogradecarët e tjerë, të brezit tuaj, të moshës tuaj, të fushës tuaj. Të fushës time, në fakt, sot për herë të parë po njoh Gjonin. Nuk ju falet kjo gjë. Nuk e di, sepse nuk më ka ndodhur shpesh edhe të dëgjoj që një këngëtar tjetër i ri është nga Pogradeci, ndoshta nga fakti që nuk e bërtasim, por që edhe nuk mendoj që kanë qenë të shumët. Unë personalisht që u bëra sa do pak i njohur për publikun nga talent show-t, shumë pak Pogradecarë ka patur, shumë pak prej tyre... Ska reklam, ska më vizitim. Do në të shumë pak prej tyre kanë arritur të... Qëndrojnë mjaftushëm sa të njifen nga publiku. Kam dëgjuar rastësisht vetëm në për live disa artista shumë të mirë nga Pogradeci, por që nuk mund të them që socializohem me kolegë nga i njëti qytet jonë. E kuptoj, me gjitha to, me Rean, besoj, do të kesh të thjesht të këtosh. Po. Këngën Vajz nga Pogradeci në Mosgaboj, me që ju e kuptoni tashmë edhe me prezencën e panelit, se sa të bukura janë vajzat nga Pogradeci. Do t'i këndoj Aldo Bardi dhe Rean U tani. Thank you.
Hai, hai, hai. Hai, hai, hai. Ose për ty mua më mori mali. Hai, moj vajzë, hai. Ose për ty mua më mori mali. Hai, moj vajzë, hai. Se numi rjedhe, rjedhe nërshke Jeta nuk pre Se ajte zemra lodhe të snapre Fatim po se ndo që së ndjen Se numi rjedhe, rjedhe nërshke Jeta nuk pre Se numi rjedhe, rjedhe nërshke Jeta nuk pre La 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 Vajzat e pogadeci Vajzat e pogadeci Na kanë bërë edhe një dhurat tjetër shumë të bukur sot. Në fakt janë artizanet e Pogradecit, e ka Eritani. Aty është një një çantë vogël që Blerina e solli para pak, wow. Dhe unë do doja t'ua tregoja të gjithë teleshikuesve se sa artiste janë vajzat edhe gratë pogradecare. Si, shumë faleminderit. Si thonim që në Pogradec nuk ka vetëm artë dhe kulturë. Por ka dhe zejtari. Dhe zejtari, po ky është më së shumti art, arti mirëfill. Është një dhuratë nga gratë artizanëve të Pogradecit. Pa. E punuar me dorë, është një çantë zonjash, e punuar me dorë, kështu që në emër të Blenis unë ta dhuroj ju. Shumë faleminderit, do ta mbaj me shumë kënaqësi. Edhe ju them edhe një herë shumë faleminderit të gjitha grave duar arta të Pogradecit që nuk bëjnë vetëm çanta të bukura, po ju vjen dorësh, si themi ne, për shumë çka që ka të bëjë me gjërat artistike të mirëqenies së familjes edhe të shtëpisë. Në momentin që unë përshëndes gjyshen time që unë kam mësuar tre mënyra të qëndisur dhe ditë të qëndisur ti. Gjasila paja të motra dhe unë kam dy motra më të mëdha se unë në moshë dhe edhe ty të karonadha të bësh. Po, është motra e madhe është martuar kur unë kam që 11 vjeç dhe mbaj mend që i kam përgatitur dy pal çarçaf duke ja qëndisur. 11 vjeç. Kto janë vajza tamam për shtëpi. Dhe un vazhdoi të ditë që ndis, shumë me grep, edhe me shtia i themi ne, po nuk e di me shtiza. Jonida? Un di, po vetëm këtë pse që me një syze, me shtia. Aha, me shtiza. Nuk di me terma, gjyshja më ka mësuar dhe mua gjyshja ime për gradë. Po pra, llastik ose çorap. Llastik çorap. Llastik çorap, llastik çorap. Doni Juve qunat jo. Jo, ne po besojmë në shtëpi. Kemi mamat mjeshtre. Po keni mamat mjeshtre edhe nëna jote. Edhe nëna jote. I përshëndesim të gjitha mamat e Pogradecit, të gjitha moshave dhe brezave. Sigurisht edhe mamin e Aldos, sepse tani Aldo do të këndojë një këngë të tij që titullohet Gabimi dhe ne me shumë kënaqësi do ta dëgjojmë dhe do ta duartrokasim. Unë do të bëj gëzuar me zhveps, ndërkohë kush nuk do më të pi verë se mund ta ketë tepruar, kam përshtypjen Genci. Toni, apo ma mush me shveps pak lutem. Edhe shveps. Mos ma bëj me hile këtë. Do njëri tjetër diçka jo alkolike? Uj, pak. Uj, atëherë kemi Glina për Jonidën dhe sigurisht vazhdojmë me verën Lundra për gjithë ata që duan të vazhdojnë akoma nga shtëpia të pinë verë. Aldo, radha është për ty dhe për Simpatico Band. Sova, verbova, gabim, e
pak, vetëm pak. Soit, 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 soit